si dukat I vogël je. Në RTS Shkodra ka nisur emisioni festiv I fundvitit Simfoni Festash, një program I drejtuar nga Mario Gjini, Ariola Zadrima dhe Blerta Kopliku, që sjell në studio figura të njohura të kulturës dhe artit shqiptar. Një nga të ftuarat e programit, aktoria dhe ish drejtuesja e teatrit Migjeni Rita Gjeka, ndau me publikun rrëfime personale dhe profesionale. Ajo foli për dashurinë ndaj vajzës së saj Silvian, lidhjen e fortë me teatrin Migjeni, daljen në pension si një moment lirie, suksesin e shfaqjes Vizita në Itali, si dhe kujtoi me emocion bashortin e ndjer Gjorgjin. Spektatorët ishin të ulur në kështu birret, arka birret dhe ishte shumë e vështirë për spektatorin, më nai 2 orë gjys që na kishin shfaqje. Dhe Gjorgji sapo kishte bërë operacionin, erdhi me pa kordoklen, kishte ndërruar kordoklen, erdhi me pa shfaqjen dhe unë tan cikletin e kisha te ai, I tham, Gjorgjo po ti si më than, a u lolle më burr se si pashtri. U kam harruar tha. E ftuar në emision ishte edhe këngëtarja Klodiana Vata, e rikthyer në Shkodër pas një periudhe shkëputjeje. Artistja foli për pritjen e ngrohtë të publikut, si dhe rrugtimin e saj mes Shqipërisë, Kanadas dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë vitit 2025. Koncerti për mua ka qenë I veçantë, jo vetëm për faktin që ishte hera parë që kisha një koncert të tillë në Shkodër në Shesh, edhe ishte një koncert që ishte përgjithësi sepse isha vetëm unë si këngëtare dhe ishte edhe hapja e koncerteve, kështu që ishte një përgjithësi shumë e madhe. Simfoni Festash vjen si një hapësirë emocionesh dhe energjie pozitive, duke sjellë për publikun e RTS Shkodra rrëfime autentike në art, kulturë dhe jetën publike.